Qi konsiderojnë mësirë që së bashku me mësimin e gjimanishtes, falas, më konkretisht, këtë po e bëjmë ndër të tjera dhe me regjisime tona përmes formatit, mësojmë gjimanisht përmes dialogjeve, ku më konkretisht jemi mësimin e dytë me pjesën e dytë të ti, numra të rëndësishëm. Ku si fillim do të prezentohet me skenarin, por paraprakisht ju përshëndesim mirë se vini sërish në sërin tuaj të re, willkommen zurück zu Ihrer neuen Serie. Pa më mërko, le të prezentohem me skenarin e këti dialogu, pra skenarin para prak në të cilin, në rrethanë të cilit do të përvijojmë edhe këtë dialog. E dëgjojmë, fillimisht, na prezentohet ky fakt e dëgjojmë në gjermanisht. Während Lisa Emma zur Tür bringt, wartet Nico im Auto und hört Radio. Pra, thot, während është në ndërfolje kohë, do të thot ndërkohë ose gjatë, Lisa Emma zur Tür bringt. Lisa këtu është kryefjala dhe Emma është kundrinori. Pra Lisa është ajo që vepron dhe Emma është ajo mbi cilën bie veprimi i Lisës. Zur Tür bringt. Këtu shpalloset edhe se çfarë veprimi bën Lisa me Emma. Pra zur Tür do të thot për në der ose tek dera bringt e sjell. Pra teksa ose gjatë kohës që Liza e sjell emën në derë apo tek dera e shtëpisë të shoqes së saj ku po shkon Liza, pra apo thënë më mirë Emma, po shkon Emma për të festuar ditëlindjen e shoqes së saj. Wartet Nico im Auto. Këtu është njëra fjali, pra le të themi e cila vijon pas presis, pra vatët, është folja vatën që do thot pres, pres me kuptimin e pritjes në një le të themi pozicion të tillë që pret për një vijimsi të asaj çfarë do të veprosh. Vatët, pra vatë, do thot të presësh. Pret Niko është pikërisht zgjedhimi i foljes vatën për vetën e tretë numri njëjës koha tashme. Diçka shumë interesante që kemi marrë për këtë folje është se siç e shikojmë rënja e foljes vatën apo tema e saj është vatë, duke përjashtuar pra nga paskajorja e nën. Kjo është tema. Dhe ne dimë që në vetën e tretë numri njëjës koha tashme merë thjesht një të. Por, si që kemi thënë, në rastin e foljeve të cilat kanë shkruajtë të fundit të temës së tyre tën ose dën, futet shtohet një e para tës të mbaresës, pra standarde shtes që merë folja në kohën e tashme. Pra, deri këtu është tema, pastaj, duke qenë se tema ka mbaruar me shkronjën të ose dë, futet një e dhe pastaj sillet t-ja e le të themi t-ja standarde e mbaresës së zgjedhimit të foljes në kohën e tashme për këtë vend. Pra, ky është edhe shkaku pse kjo folje është bërë vatet. Vatet ka marrë pra në kohën e tashme veta e tretë numri njëjës një e më tepër se sa rregullisht. Dhe kjo vlen jo vetëm për këtë vet, por vlen edhe për vetën e dytë numri njëjës, do të bëhet va test. Dhe vlen edhe për vetën e dytë numri shumës va tet. Pra, këtu ishim me këtë folje, që do thotë va tet Niko, Niko pret im auto. Në makinë jemi me parafjalën in dhe kemi thënë kur kjo parafjalë bashkë me emrin të cilin e paraprin ajo, pra mbi cilin vepron ajo, përbëjnë një rrethan vendodhje dhe preje. Atëherë, emri që vjen bëhet në rasën dhanore dhe kjo ka ndodhur realisht. Das Auto është bërë dem auto në rasën dhanore dhe im këtu së gjithi të vese para fjala im plus një e shuar dem shkrijen së bashku dhe bëhen im. Patet Niko im auto, Niko pret në auto, pra në auto dhe gjuhën gjermane në kuptohet makina. Und hört radio dhe hört është folja hören që do sot dëgjoj dhe është një folje e rregull
Shikojmë konkretisht duket qartë që është e rregullt. Hërën, thamë në paskajore, tema e saj hë. Dhe për vetën e tretë, në një skuar tashme, tema merë në baresën të hë, pra kush, Niko, radio dhe dëgjon radio. Pra edhe njëherë shumë shkurtimisht kjo fjali do të thotë, verën Liza, ema që ty e përringt, teksa Liza e siel emën në derë, vartët Niko im auto, Niko pret në makinë, und hört radio dhe dëgjon radio. Edhe më pas vion fjalia e dëgjojmë në gjermanisht do të lexohet pikërisht kështu. Als ein Anrufer im Radio von einer verlorenen Tasche erzählt, schnappt Nico sich Lisas Handy und wählt die Nummer der Radiostation. Pra këtu na sqarohet pjesa tjetër e skenarit, thot Alc, kjo Alc është le të themi një fjalë e cila përdoret shpesh për një situatë, thot Alc, pra në situatën ose teksa. Ein Anrufer im Radio, një Anrufer quhet domethënë telefonues. Folja Anrufen do të thotë telefonoj, një folje me parashtesë të ndashme. Dhe nga këtu është emërzuar edhe emri Anrufer, pra telefonues, als ein Anrufer, pra teksa një telefonues im Radio, në radio. Shikojmë sërish para fjala im, pra ka një përdorim të gjerë, vjen kryesisht domethënë në këto raste duke përbërë një rrethanor vendi, pra preje, vendodhje, e bën emrin në rasën dhanore, dhe kjo është çështja edhe me emrin radio. Von eine verlorenen Tasche erzählt. Von këtu vjen me kuptimin për, dhe erzählt është folja tregon, pra tregon për eine verlorenen Tasche, për një çantë të humbur. Pra Nikoja teksa po dëgjon radio, dëgjon një telefonues në radio, i cili flet apo tregon për një çantë të humbur. Dhe në këtë pozicion çfarë bën Niko? Shnapt, Niko, shnapt, shikoj fjalën shnapën, shnapën. Aja lexohet shkurtimisht dhe sh-ja është sh e fort. Shnapt Niko. Shnap ka shumë kuptimin, një nga kuptimet është rëmben, pra e me rëmbim si shpejt e rëmben. Niko zish Lizas handi. Shnap Niko zish, dhe më thonë, rëmbyëshëm e me Niko si të thuash, pra zish thuash e vetë vetore, pra rëmbehet Niko në marjen e Lizas handi. Kemi thonë që emrat e përveqëm e bëjnë në përcaktimin e një emri tjetër tek ata thjesht duke marrë së në fund. Pra këtu kemi dashur ta përcaktojmë handy që është celulari tek Liza dhe për këtë kemi sjellur thjesht një së në fundin e emrit Liza dhe pastaj është sjellur emri i cili sillet automatikisht pra pas sës, pavarësisht gjinisë, pavarësisht lakimit, sillet vetëm emri i zhveshur pra nga nyjet e tjera të tjera. Pra shnep Nikozish rëmbehet Niko në marrjen e telefonit celular të Lizës. Und wählt die Nummer der Radiostation. Pra dhe vion kjo fjali në këtë trajt, ku më konkretisht folja velën, kuptimi saj fjalë për fjalë që më është zgjedh, ama këtu në këtë rast ka ardhë me kuptimin formon numri, pra në telefonin e Lizës formon numrin, vejt di numër, formon numrin, ose zgjedh në kuptimin që e formon aty në telefonin e Lizës, që tjetë gati për telefonuar dhe radio stacion, di numër dhe radio stacion. Kjo është trajta pra kur duam që të përcaktojmë një emër, tek një emër tjetër, teksa nuk është emri ku duam të përcaktojmë, emri përveqëm, si kurse më parë, si që veprua Lizas Handy. Pra shikojmë Lizas Handy, për të bërë këtë handy të përcaktuar të Liza, mjafton që të shtojmë emri të përveqëm Liza një së. Kurse jashtë këti rasti, jashtë emri të përveqëm, atëherë çfarë bëjmë, vjen emri i parë, ku duam të përcaktojmë emrin tjetër, dhe pastaj vjen emri tjetër në rasën gjinore,
Dhe kjo është çështja për stacion, pra radio stacion, ka gjinin femërore, varësisht e emrit fundor të saj stacion, dhe emrat e gjinis femërore, si që do të amare, është e heshme, por të ishë për të shpjeguar, për të pasur si material. Emrat e gjinis femërore, njëja e tyre e shquar në rasën gjinore është dea. Në fakt është dea, edhe në rasën dhanore, edhe në rasën gjinore. Pra emrat e femërores janë të thjesht në mbajtjen në të njëjës e tyre, të shquar, sepse ajo është e njëjtë, për emroren dhe kalzoren është di, dhe për dhanoren dhe gjinoren është dea. Pra, po thot shnap niko, sish, shnap sish, pra rëmbim si niko, e merë telefonin Elgizës, unë velt dhe formon në të gati për të telefonuar, pra, numërin e stacionit të radios. Kjo është situata, në fakt, në të cilën zhvillohet dialogu i, ndoshta pak sa një, le të themi, përfitim tjetër, mund tjetë fakti që kemi këtu emrin Anë Kufë, që, si që tham, është tipik për emrat e gjinisë mashkullore, cilët mbarojnë me erë, që e bëjnë në shumë si njëjtë, pra, radio, mund të kemi një varse memori, për të mbajtur mend që radio është e gjinisë asnjëanse, njësën nga fakti që në të shumë të me kohës tani radio dëgjohet për mes handit, telefoni që janë gjithashtu gjinë jasë njënëse, radio dhe handi janë të lidur. Fon, ajnë në felogën, në tashë, shikojmë tu se si është lakuar këmbi emër, çantë e humbur, nga një çantë e humbur. Po pas, në foljen, shnap, zih, shikojmë, zish, shnapën, është në fakt, që këtu, emri vëtëtorë, zish, është në fakt në rasën dhanore, sepse premi vëtëtorë mund të vi në rasën dhanore, por edhe në atë kalzore. Në rasën dhanore, nëse do të përthejmë fjallë për fjallë, niko e kap, ose e rëmben, zish kujt ati, a do të përthejmë këtë kuti, ose niko kapet, pra me të, ose e kapat, e për lanë është një tjetër foli për shnapën, ama, si që shikojmë, kuptimi fjallë për fjallë nuk ja jepë, le të themi, hakun, nuk ja jepë atë që i takon për kësimit të Shqipës, por ne shtjesht mund të fiksojmë si folje, kur vjen dhih e dvas shnapën, do të thot të rëmbesh diçka të përlaj, edhe kjo folje vjen përlaj, marë, kap, diçka. Dhe kjo është ideja, pra, kërkohet të tregohet se Niko e kap me njëherë, pra, e rëmben, e përlan, në këtë situatë me njëherë handin, telefonin e Lizës, dhe formohen aty numrin gati për të telefonuar, numrin e stacionit të radios. Dhe vi me njëherë me temën, cila është tema, tema është kjo e dhe gjojë, në gjemanisht do të ledohet pikërish këshu. Wichtige Nummern. Atëherë kemi numër, njësi, di numër, dhe kemi shumë si numër, dhe pastaj kemi një fjallë që është para numëri dhe është konkretisht në bjemri, vishtigë numër, numra, dhe pastaj të vishtigë do të thot të rëndësishëm, vishtih do të thot i rëndësishëm, vishtigë do të thot të rëndësishëm në këtë radhë, sepse është përkatësuar ose është përcaktuar kënë bjemër tek numra. Dhe pasaj, pas temës, vishtigë numër, numëra të rëndësishëm, vjen me njëherë edhe ajo se çfarë do të mësojmë në këtë dialog, thot, here learns to, pra këtu, ti mëson, ose mëson ti, dhe gjëmë e para, në gjemanisht dhe të lëzohet kështu. Zu sagen, wie alt du bist. Pra, së pari, thot, këtu, mëson ti, zu sagen, thamë që pjesoria zu, është ekuivalente, ose le të themi kjo pjesës, pjesës atë cu është ekuivalente me për të në paskajorën, në gjuhës Shqipe, e zagën për të thënë. Pra, hier lens tu, cu zagën, këtu, mëson ti për të thënë, vi alt du bist. Shikojmë tu që ka ardhur pastaj lidhëza vi pas presjes, që na le të kuptojmë që kemi një fjalitë nënrënditur, dhe kemi thënë që lidhëza vi, si lidhëz e nënërënditur, tërgonë forjen në fundin e
fjalisëve këtë ka bërë me foljen zajm këtu zjedhimi foljes zajm për vetën e dytë numri njëjës kohë tashme bist vi al du bist pra nuk është në regull që thuat këtu i e lens du zu sagen vi al bist du jo, nuk është në regull edhe pse në Shqip do t'ishtë në regull se do t'a thoni pra këtu ti mëson për të thënë sa i vjetër je ti ama në gjermanisht jo nuk shkon duhet që kur futet në funksion liza si stan pra në reditur kryesisht dhe në rasin konkret liza vi, si atëhera kjo lidhës e qon e dërgon pjesa ti dhe fjallis më betet po ajo ama kalzuësin e dërgon në fundin e fjallis pra dhe vend që të bëj vi alt të mbetet pra vi alt bis tu si që është formati i regullt shkon polja në fundin e fjallis pasta e dytën thot e të gjoj i e lens tu telefonnummern zu nennen. Pra, çështja tjetër që më son ti këtu është telefon numër, pra numrat të telefonit zu nennen. Nennen, kjo folje, kuptimin kryesor e ka thërras, por një nga kuptimet është edhe përmend. Pra, tu mund tjetë kuptimi, pra, je lens tu këtu më son ti numrat të telefonit ti thërrasësh, ose ti përmendësh, ose ti thuash. Pra, këto janë çështjet kryesore që ne do të mësojmë në këtë dialog, pa humbur kohë kalojmë tek dialogu. Jemi konkretisht me dialogun dhe fillon ky dialog me Mutë von Lotte. Mutë von Lotte. Kjo është një tjetër trajt se si e formojmë emrat të cilët marrin përcaktor, pra në rastin fjalë përcaktor të rastës gjinore. Këtu është përcaktuar Mutter von Lotte do ta përkthenim mamaja e Lotës. Pra shkurt i thon Charlotte's, i thon Lotte. Dhe këtu na tregon se personazhi që po e thot sa më poshtë është pikërisht Mutter von Lotte, mamaja e Lotës. Pra në këtë rast është formuar ky përcaktim i rastës gjinore pikërisht me praninë e nyjes të gjinorës fon, e cila përkthehet është ekuivalente me nyjen ietës të shqipes. Pra siç e shikojmë, fon që ka një homonim pas ka shumë kuptime, prej këtyre kuptimeve është edhe kuptimi në fjalë, pra përbën nyjen e gjinorës ietës. Pra kur duam të themi mamaja e dikujt, atë do të themi mutë fon dhe pastaj do të sillim emrin e personit. Atëherë, mamaja e Lotës është ajo që fletë dhe gjojmë çfarë thotë. Lisa. Hallo. Und Emma. Pra, ajo thotë Lisa, pra shfaq një lloj befasie për mirë, pra Lisa, pra që nga Lisa. Hallo, përshëndetje, pra përshëndetje që bëhet mes familjarëve duke që janë të familiarizuar, pra përshëndetje e formës jo zyrtare, që quhet ndryshe siç kemi thënë përshëndetje familjarë, ose und Emma dhe Emma. Pra, i bën me dije se është surprizuar edhe për emën. Pastaj vjen roli i Lizës që ja kthen sërish në formë familjare, pra halo, përshëndetje. Edhe del pastaj Lotë, pra del vajza shoqja e emës, Emma, dhe ajo pra është si në formë befasuese pyet, pra që quhet ndryshe pyetje retorike, që tregon surprizimin e saj për mirë. Pastaj Emma që përgjigj Lotë, qys Liza dhe Emma që e jakthejnë pra Lotë pra edhe jo më befasohet me daljen e Lotës qoqës e saj dhe pasaj Emma që i thot tezës apo halës Lizës i thot qys, qys pra është përshëndetje që bëhet kur largohemi dhe që përbën një përshëndetje të formatit familjar pra formatit jo zyrtar qys Liza, përshëndetje Liza. Më pas vion dialogu in e merë fjallën Liza e cila thot e dëgjojmë në gjemanisht do të lezohë pikërish kështu. Shys, meine Süße. Hab viel Spaß, ja. Herzlichen Glückwunsch, Lotte. Wie alt ist Lotte jetzt? Pra, edhe ja këthen Liza, emës, mesës e saj, qys, meine Süße. Süße, është një emërzim i mbi emrit Zys, që do të thot i ëmbël, pra si të thuash meine Süße, ëmbëlsira ime, qys meine Süße.
Pra, ju pafshim ose përshëndetje, ëmbëlsira ime, i thotë Liza pra mbesës së saj emës. Dhe më pas, hap fil shpas, ja. Po, hap të kesh fil shpas, paq sa më shumë, shpas i thonë argëtimit, qefit, pas bëfsh sa më shumë qef, mund ta përkthim. Karof sa më mirë, bëfsh qef, si që e përmendet, do më thënë në herëherë në të folurin familjar, mes personat të njërë, pra hap është në fakt urdhërorja, po këtu në këtë rast bëhet dëshirorja, e folis habën për vetën e dytë numrin njëjës, që është pikërisht hab, hab, pra bëhet me temën e kësaj folje, që nuk ka nevojë të shoqërohet me pronumrin vetor du, hab. Pse? Sepse ajo nuk mund të keq kuptohet në këtë rast, prandaj nuk ka nevojë që të shoqërohet me këtë pronumër. Pra ki, fil, shpas. Shumë, shpas është argëtim, qejf, dhe ky është përkthimi fjalë për fjalë, ja, po. Kurse nëse do ta përkthenim në, le të themi, në formë më të mirë fjalë do të ishte bëfsh qejf. Po bëfsh qejf, po bëfsh qejf. Ky është pra bëfsh qejf. Ky është kuptimi bazë i kësaj thënie. Hap fil shpas. Duhet kryesisht në mes personave të njohur dhe në formatin të folurit pra jo zyrtar. Më pas vion Liza dhe i thot emës, në fakt i kthehet lotës si të shikohet, herzlichen, herz i thon zemrës, herzlichen do thot të përzemër, glück i thon fatit, wunsch i thon dëshirës, dhe nëse do ta përkthenim këtë shprehje, herzlichen glück wunsch, urime të përzemërta lote, pra urime të përzemërta për ditëlindjen, urime të përzemërta, të uroj fat dhe përzemërsisht fat, ndoshta një tjetër përkthim mund të ishte të uroj përzemërsisht fat, ose urime të përzemërta, paq fat, përzemërsisht të uroj paq fat, lotë, pastaj e sjell emrin e lotës, pra i bën me dije se asaj po i drejtohet me këtë urim. Dhe më pas pyet Liza, drejton pyetjen, wie alt ist Lotte jetzt? Wie ndaj folja pyet se si alt, nëse të da përkthejmë fjalë për fjalë, vjetër, sa e vjetër, ist është Lotte, është emri i vajzës, jetzt tani, pra. Sa e vjetër është Lotte tani, është përkthim fjalë për fjalëshëm, por ne në Shqipë përkthejmë sa vjeç është Lotte tani. Më pas vjen roli i nënës së Lotës që përgjigjet, thotë e dëgjoj. Sie ist 8. Pra kështu përgjigjemi për dikë se sa vjeç është, thotë zi, pra që nuk kupton Lotë, ajo, ist është 8, është 8. Mund ta shtoj 8 jahre alt, por mund edhe të mjaftohet me kaq, sidomos në të folurin jo zyrtar, që përdoren trajtat e të folurit të shkurtuar. Pra mjafton edhe kaq sepse nuk kuptohet që është 8 vjeç, edhe pse s'është përmendur vjeç këtu, nëse do ta përkthenim në shqiptarisht do të ishte ajo është 8. Por nuk kuptohet, nisur nga pyetja që është bërë. Më pas vjen roli i Lizës, e cila pyet, e dëgjojmë. Në fakt shprehet, pra, nuk kuptojmë, është dialogimi i Lizës, e dëgjojmë. A, Emma ist auch 8 Jahre alt. Ich hab hier Emmas Schlafsack und ihre Isomatte. Pra, është tani më roli i Lizës, e cila e vion më të i bisedën pasi nëna, apo mamaja e Lotës ka thënë se Lotë është 8 vjeç, Liza thot, a, e kshu pra, si thush, a, edhe në Shqipë përdojnë, a, pra, kshu qënë ka në qështja. Emma ist auch 8 jahre alt, dhe thot, Emma ist është auch gjithashtu 8 jahre alt, vjeç, e vjetër, nëse do të përkthejmë fjalë për fjalë, në gjermanisht duhet sjellur pa tjetër alt, kurse në Shqipë ne themi vetëm është 8 vjeç. Pra, përkthimi në Shqip do të ishte, a, Emma është gjithashtu 8 vjeç. Dhe pastaj vion pjesa tjetër e fjalës. Vion pra në një formë të tillë që Liza thot, ich hab hier Emmas Schlafsack. Shikojmë këtu folja haben, kjo është të folurit sistemi ne, të folurit umgangssprache, që quhet në gjermanisht të folurit e shfrenueshëm. Në gjermanisht shpesh herë, pra në folurin e shfrenueshëm, kur zgjedhohen foljet e rregullta për veten e parë e humbasin e ich hab por dihet që kjo është i folur tip dialekti pra nuk është i folur
zyrtar apo I folur vetëm I korrekt me rregullat gramatikore. Por përdoret, pra mund të hasësh shpesh, sidomos në të folurin mes miq dhe të njohurish ich habe. Por realiteti është që këtu duhet ishte ich habe. Pra un kam tu shikojmë foljen haben dhe siç kemi thënë kur hasim foljen haben, foljen sein, foljen le të themi werden, foljet gjysëmdimse, wollen e tjerë, pra mögen, können, müssen e tjerë, kur I hasim këto folje, ajo gjë që duhet bëjmë është që më njëherë të shikojmë në fundin e fjalisë, pra kryesisht fundi fjalisë është aty ku fillon një lidhës, qoftë ajo si rastin fjalë, lidhës bashkënditëse, ose në rënditëse, do të shohim për ndonjë folje tjetër. Nëse nuk ka folje tjetër, atëherë kjo folje është në vetvete folje e pavarur, folje kryesore. Pra, në këtë rast, kjo është çështja. Pra, ich habe, un kam. Kam, hier, këtu, e mas schlaf sagt. Shikojmë përsëri, pra duam të përcaktoj një send tek një person I përveçëm dhe thjesht I kemi shtuar personit të përveçëm së dhe pastaj kemi sjellur sendin. Po konkretisht, emas schlafzak, schlafzak do të thot është një emër I përbërë nga zak që do të thot thes apo qese dhe schlaf gjum. Pra, qesën e gjumit apo thesin e gjumit është një si lloj të themi jorgani, por që është I qepur dhe mund të hapet me zinxhir dhe personi futet brenda tij dhe pastaj e mbyll me zinxhir deri sipër tek fyti dhe e mban shumë ngrohtë, shumë mirë. Pra, që përdoret kryesisht kur ka dyndje njerëzish diku në një vend të caktuar, si kurse rasti në fjalë me sa duket për në këtë rast të ditin së lotës, do të ketë pasur shumë fëmijë dhe është pa mundur për nënën e lotës që të siguroj kjetje për të gjithë, pra ndaj bëhet kjo formë, pra I jepet me vete ky cesi apo qesja e gjumit, ku futet fëmija kur e merë gjumit, dhe më të dhe flenë aty. Dhe për këshu thot, und ihre Isomatte. Isomatte është një loj tapeti, I cili përdoret kryesisht, përdoret për të bërë ushtrime, është le të themi dimensione të ndryshme, mund të jetë I vogël, gjysmë metri me 30 cm, mund të jetë edhe 50 cm me 1 metër e gjys, pra kryesisht varësisht qëllimit që ka personi për ti, është një si tip tapeti, pra që përdoret kryesisht për gjimnastik, që të ushtrojmë gjimnastik në të, pra aty ulemi dhe bëjmë ushtrimet tona gjimnastikore. Por përdoret edhe për të shërbyrë si një tip dysheku, në rastin e fjalë, pra kjo ka qenë edhe qëllimi, pra është vendosur si tip dysheku, kjo tapet por dhe sipër është vendosur cesi apo qesja e gjumit, ku është futur fëmija dhe pastaj ka fjetur sipër këtij tapeti. Kjo është ideja për këto dy sende, dy orëndi. Po konkretisht këtu kemi pra shlav zak, zak është kuptimi I fjalës thes, dhe është në gjinin mashkullor gramatikore dhe shlaf zak. Kurse izomatë është në fakt një emër I përbërë dhe izo është shkurtimi izoliert, I izoluar. Dhe matë ka disa kuptime, prej këtyre kuptimeve është rogoz, është shtroj apo shilte. Dhe këtu realisht në lidhjet moderne me të nuk kuptohet më shumë ajo që thamë më përpara, pra ajo si tip si thamë, pra një si tip tapeti që përdoret kryesisht për personat që ushtrojnë gjimnastik dhe shtrihen atë për të kryer ushtrime gjimnastikore. Ama një kuptim tjetër është edhe një shilte e tillë izoluar, pra që izolon personin të mos ftohet, të mos e marr ftohjen nga toka ku do shtrihet. Kjo është përsa I përket këtyre fjalëve në aspektin etimologjik, por edhe gramatikor. Dhe më pas vjen roli I nënës së lotës, mutë, von lotë, thambra, von, do të thoshte I jetës së njëja gjinores, pra përcaktohet mutë, bëhet përcaktohet I rasës gjinore tek lotë, mutë, von lotë, mamaj, mamaja në fakt, mamaja e lotës. Dhe I thot, zupë, danke, pra, super shkëlqyshëm, zupë, në fakt kujdes këtu, zupë, zjatet uja, paksa, zupë, danke,
Shkëlqyeshëm. Faleminderit, pra që keni menduar për fëmijën që mos të i shtohen si thua të lashet në nënës është lotës të merret në fëmijën. Pra. Dhe është një falenderim për kujdesin që është treguar. Pastaj vjen roli i një personazhi i cili është në background dhe është pikërisht moderatori i radios. Po dëgjon Niko Radio. Dhe pyetja që dëgjon Niko duket është një program këtu ka paksa humor brenda. I thot duket që moderatori po bisedon me ajnë anërufë. Pra ajnë anërufë po bisedon me një telefonues dhe i thot Wo hast du, e dëgjojmë në gjermanisht, do të lexohet pikërisht kështu. Wo hast du deine Traumfrau kennengelernt? Atëherë i thot, wo është ndajfolja kohës ku, hast du, kujdes të thamë has, kur hasim foljen haben, sein, werden, dhe folje gjysmë ndimse, do të më njëherë të hedhim syt, a ka ndonjë folje në fundin e fjalisë, dhe ja, realisht ka një folje. Atëherë këtu hast është folje ndimëse. Pra nuk ka kuptim që të përkthehet pa e vënë në funksion ndihmës për foljen e vërtet, foljen kryesore, që është folja kennengelernt. Dhe këtu realisht shikojmë hast kennengelernt, është pikërisht ajo çfarë bëhet kur duam ta bëjmë një folje në kohën e kryer. Pra e sillim foljen haben në të tashmen e saj ose sei. Dhe është pikërisht kjo folje që zgjedhohet dhe pasaj në fund sjellim pjesorin e foljes kryesore. Në këtë rast kemi foljen kennengelernt dhe pjesore e saj është një folje rregullt. Në realitet kjo është një folje përbër. Folja e përbër, siç kemi thënë, mund të përbëhet nga një parashtese ndashme, por edhe nga një folje e dytë e ndashme sërish. Që në pjesore realisht nuk ndahen, mbeten ashtu dhe e formojnë pjesorin. Nuk e marë të pra mbaresën e vetës së tretë numër njëjës të kohës së tashme. Po hast du, në fakt kjo është folja kennengelernt, dhe këtu ka marë pjesësën G, që e marë zakonisht foljet e ndashme, mes pjesës së partë të tyre dhe pjesës fundore të tyre. Pra, kjo ka ndodhur realisht këtu. Është futur pjesorja, është formuar duke u futur pjesëza G mes këtyre dy pjesëve të foljes së ndashme. Pra folja këtu është kennengelernt, do të thotë njoh, njihen me dikë. Dhe hast kennengelernt duhet që të bëhet koha në fakt e kryer, në kohën e kryer, është kusht ashtu si në gjuhën shqipe që të vi folja ndihmëse, haben ose sein. Në këtë rast do të vi folja haben, sepse siç kemi thënë folja haben dominon në formimin e foljes së kohës së kryer. Dhe shumë rrallë vjen folja sein dhe vjen kryesisht domethënë ose për foljet që nuk kuptojnë lëvizje drejt një destinacioni ose vjen për foljet e gjendjes, sikurse folja jam, folja bleiben, mbeten e kështu me radhë. Kurse pjesa tjetër marrin si folje ndihmëse foljen haben. Dhe kjo ka ndodhur realisht kemi foljen haben të zgjedhuar në vetën e dytë numri njëjës kohë e kryer, pra thamë, dhe e bën zgjedhimin në folja kennengelernt në kohën e kryer në praninë e foljes ndihme haben, që në këtë rast zgjedhohet, bëhet hast, dhe pjesores e foljes kryesore kennengelernt, që është kennengelernt. Karakteristike për foljet e ndashme, foljet e përbëra të ndashme, që e marrin pjesësën G të pjesores, në mes midis pjesës së parë të foljes, pra pjesës së ndashme, dhe pjesës fundore të foljes. Dhe kjo ka ndodhur, pyetja është, wo hast du deine Traumfrau? Traumfrau është një emër i përdorur sërisht. Frau do të thotë grua, dhe Traum ëndër, gruan e ëndrës. Pra, gruan e ëndrës në kuptimin në gruan që ke ëndëruar. Wo hast du kennengelernt? Pra do të thoshte ku e ke njohur, ku e ke njohur ti gruan tënde të ëndrës? Kjo është pyetja që vënë moderatori dhe këtu vjen humori, pak humor, thot
Ja, die sind da nur noch kommt dann Hunger einfach Shooting lohn. Telefon uns ist dort im Fundbüro, im Fundbüro. Ja, schicke ihm Fall im Fundbüro. Fjala Fundbüro, siç e shikojmë, është zyra e sendeve të gjetura. Zyra e sendeve të gjetura, nuk e di në shqip nëse ka ndonjë emër tjetër për këtë, ama ky është emri që më vjen ndërmend. Pra, Fundbüro, po ta përkthejmë edhe nga gjermanishtja Büro do të thotë zyrë dhe fund dhe send i gjetur, pra zyra e sendeve të gjetura. Pra tinglon pak qesharake, moderatori pyet ku e ke gjetur, në fakt ku e ke njohur gruan tënde të ëndrave dhe telefonuesi ja kthen e kam njohur në zyrën e sendeve të gjetura. Dhe moderatori ja kthen po me qeshur i thotë in fund büro në zyrën e sendeve të gjetura. Hat sie jemand abgegeben? E ka, tu kemi sërish të kohën e kryer të foljes abgeben. Folja abgeben. Do të thotë dorëzoj. Është një folje me parashtesë të ndashme, parashtesa ab, e cila është realisht një parashtesë pra që kur zgjedhohet në kohën e tashme, ndahet nga pjesa tjetër geben. Dhe kur formohet koha e kryer, siç e tham edhe pak më herë, e këtyre foljeve me parashtesë të ndashme, çfarë ndodh? Do të cilët folja ndihmëse, dhe këtu realisht kemi trajtën e këtij pyetëse dhe vlen pra që folja ndihmëse qëndron në pozicionin e parë dhe pastaj vjen në pjesorja në fundin e fjalisë. Dhe pjesorja e abgeben do të formohet duke sjellur pjesën g, kjo është realisht g, pjesësa g e pjesorës, kurse geben këtu është kjo pjesë g, mos e ngatrojmë pra, është pjesë e foljes geben, pra foljes fundore apo fjalës fundore që është në vetvete një folje që formon foljen në parashtesë të ndashme abgeben. Pra këtu kemi foljen abgeben në kohën e kryer. Abgeben do të thotë dorëzoj dhe hat abgegeben ka dorëzuar. Dhe thot hat sie jemand abgegeben. Ne dim që folja haben merr kundrinor të drejtë, pra këtu thotë e ka dorëzuar atë dikush, pra qesh moderatorin të thotë si e gjetë ti në zyrën e sendeve të gjetura, ai ka dorëzuar dikush aty në zyrë dhe telefonuesi që ja kthen nein thot au ka keinen fall. Dhe gjojmë se si thot telefonuesi. Pra telefonuesi përgjigjet dhe gjojmë gjermanisht është kështu. Nein, auf gar keinen fall. Nein, sie arbeitet da. Pra i thot, nein, jo, thot, që është kjo që po thua, me sa duket, ai as që ka menduar, telefonuar si se do të markë të dhe temi, trajt që sharake biseda, i thot, nein, auf, ka mundësi që thuet, kjo shpreje edhe auf keinen fall, as pak, as se si. Por kur futet edhe ga, do të thot, e mohon, akoma më shumë, pra si themi ne, kur se si, pra kjo shprehje e gjitha është një mohim shumë i fuqishëm. Nëse do ta përkthenim fjalë për fjalë, au do thotë në, keinen asnjë, fall do thotë rast. Dhe ga thamë që tepër. Por se kjo shprehje do të përkthehet, pra është një shprehje, nuk do të përkthehet fjalë për fjalë, do të përkthehet kurse si. Dhe e përsërit nein, jo. Sie arbeitet da, e shpjegon ku është sekreti thotë. Ajo punon në këtë zyrë, pra punon është punonjëse e zyrës së sendeve të gjetura, apo të humbura. Dhe pastaj vjen dhe thot, historinë se si e ka njohur, thot edhe gjë. Ich habe meine Tasche verloren und ein Mann hat sie abgegeben. Pra thot, ich habe, un, habe verloren, prap jemi me kone kryer, folja verloren, shikoj, pra kjo është folja verloren, etwas verlieren, paska jorja është verlieren, pra për të humbur diçka verlier të shkoha e tashme a i hum verlor a i humbi dhe hat verlor a i ka humbur. Pra kjo në përgjithësi vjen me e shoqëruar me kontrinorin e drejt që është një send et vas verlier për të humbur ose të humbas është diçka dhe që nga folje qregull ka një qregullim në kohën e pa kryer apo të kryer të thjesht dhe po kështu edhe pjesoria e saj është e çrregullt në kohën e kryer. Pra thot ich habe meine Tasche verloren, un e kam humbur çantën time,
Und ein Mann hat sie abgegeben. The nye bor, ein Mann, hat abgegeben. Sir ist vor der Checkaluan und Sieber, bra. Ja, gut, dann nur zu Sieber. The nye bor hat sie ekadorzuar atë, bra. K, chanten, che, pat humbur, kri person. The vion, the thought. Dieser Mann war unser Amor. The thought, dieser Mann. Ky bur war është folja sein, në kohën e pakryer apo të kryer të thjesht, var, pra veta e tretë, numri njëjës, kohë e pakryer apo të kryer të thjesht, e folja sein, pra ky bur, qe, unzër i yni, amo, kjo është një figurë mitologjike, do më thonë prendje e dashurisë, në e thotë në të sens, ky person, pra ishte prendje e jonë e dashurisë, të tila gjëra që sharake, do më thonë që qarkullojnë në të tila biseda. Pastaj, Niko, që thot, tashë, përlorën, do të qantë ka humbur moderatorin, und dem, finde, dhe tashë, willst du suchen, pra edhe gjënë, edhe gjënë, edhe gjënë, edhe gjënë, edhe und den Finder der Tasche willst du suchen? Dhe thot, und den Finder der Tasche willst du suchen? I thot, dhe moderatori, pra i thot personet cilë po flet, und den Finder, dhe gjetësin der Tasche e çantës, pra kjo është përcaktore në rasin gjinore, përcaktohet duke u vendosur para këtij emri, nyja e gjinores, pra e shquar, tasche femërore, dhe nyja e shquar gjinores, për femërore është dhe, willst du suchen? Kemi këtu foljen ndimse, në fakt gjysmë ndimse, volën, dhe kemi thënë që folja gjysmë ndimse, duhet qojëm për në fundit të fjallis, për një folit të dhe realisht e kemi. Fil, tu, zuhën, do të thotë, dëshiron ti ta zuhën, ta kërkosh, pra, dëshiron ti ta kërkosh gjecin e çantës, dhe telefonuesi, anë rufë, thotë, edhe gjojë. Ganz genau. Hat mein Leben verändert und ich würde mich gerne bedanken. Ganz genau, genau das hat pikërisht, ganz konkret, ganz genau, konkret pikërisht, nuk mund ta përkthejmë, pra eksaktësisht ndoshta mund ta përkthejmë, pikërisht. Hat verändert. Shikojmë këtu është mbushur plot me folje në kohën e krye. Verändert do thotë verändern, folje ndryshon. Hat kann ndryshuar mein Leben, jeden time, und ich würde mich gerne bedanken. Këtu kemi foljen në werden, në një trajt tjetër, pra në trajtën e lidhores, dhe thot, unë do doja gerne bedanken me knajtësi që ta falenderoje. Pasaj vjen roli i moderatorit, also, wenn du das hörst, edle finde, dann greif zum Telefon und ruf an. Die Telefonnummer ist, dhe e përmend, se cilë është numri i telefonit. Kështu, pra thot moderatori, wenn du das hörst, kur ti ta dëgjosh këtë edle finde, i ndaluar gjetës i çantës, dann greif zum Telefon, atëherë, rëmbim se dil në telefon und ruf an. Dhe telefono, di telefonnummer ist, dhe e ka përmendur, cilë është numri i telefonit. Dhe thamë që kur themi numri i telefonit, mund ta themi një nga një shifrën, ose dyshe dyshe, e për shumë mund të themi dyshe, 0800, mund të themi pastaj 77, 73, pastaj 34, 4, ose mund të themi tek e tek 0800, 777, 3344. Dhe Niko, po e mban mund, 777, 3344. Tashë verloren. Pra e mban mund, thot që çantë e humbur, kujton se bëhet fjalë për çantën e tij, Nikoja. Moderatorin që thot, wir machen kurz Werbung und dann wollen wir wissen, wenn ihr sucht. Ruft an. Pra i thot, wir machen kurz Werbung. Ne po bëjmë shumë shpejt një reklam und dann dhe pasaj wollen wir wissen, ne duam ta dim, wenn ihr sucht. Në këtë rast, ruft an. Telefono. Dhe këtu mbaron edhe kjo, le të themi, ky dialog. Shpresojmë që të ketë qenë i dobishëm.
urojmë që të kemi përfituar edhe në aspektin strukturor të fjalive, edhe në aspektin e gramatikës, por edhe për më tepër pra që të mësojmë. Fillimisht nuk duhet nxitohemi që të tentojmë të jemi ky person, por fillim duhet të synojmë thjesht të kuptojmë se si funksionon të dialoguret në gjuhën gjermane, dhe me kohë pasaj të mundohemi që të jemi ne ky person që flet kaq bukur, kaq shërbjeshëm dhe dialogon kaq bukur në gjermanisht. Dhe në fund, si zakonisht, do të thonë, ju përshëndesim, miru takofshim herën tjetër, bis zum nächsten Mal.